Leximi nga Apostulli i ditës. Letra e Shën Judës, kapitulli 1, vargjet 1-10. Juda, shërbëtori i Jesu Krishtit edhe vëllai i Jakovit, të thirrurve që janë të shenjtëruar prej Perëndis Atë edhe të ruajtur prej Jesu Krishtit, për dëllim dhe paqe e dashuri u shumoft në ju. Të dashur, pasi bëj çdo kujdes t'ju shkrua juve për shpëtimin e përbashkët, pata nevojë t'ju shkruaj e t'ju lutem të luftoni për besimin që ju dha një herë mirë shenjtëve, sepse hyn fshehur azi disa njerëz, të cilët ishin shënuar që më parë për këtë dënim, njerëz të pabesë, që kthejnë hirin e Perëndis tonë në shthurje, edhe mohojnë të vetmin kryezot Perëndi dhe Zotin tonë Jesu Krisht. Edhe dua t'ju kujtoj, ndonë se ju e dini mirë këtë, se Zoti si shpëtoi popullin nga dheu i Egjiptit, pastaj i humbi ata që nuk besuan. Edhe ëngjëjt që nuk ruajtën gjendjen e tyre të parë, por lanë banesën e tyre, i ka ruajtur me vargojnë të përjetshëm nën errësirë për gjyqjen e ditës së madhe. Por si Sodoma e Gomora, edhe qytetet rreth tyre që u dhanë në kurvëri në mënyrë të ngjashme me të atyre, edhe shkuan prapa tjetër mishi, janë vënë përpara si shembull, duke u munduar me zjarr të përjetshëm. Gjithashtu edhe këta, duke parë ëndra, ndotin trupin dhe nuk përfillin pushtetin, edhe ofiqet i blasfemojnë. Edhe Mikhaili, kryeëngjëlli, kur duke luftuar për trupin e Mojsiut haje me djallin, nuk guxoi të bjerë kundër atij ndonjë dënim blasfemie, por tha: Zoti të qortoft. Edhe këta për gjëra që nuk i din blasfemojnë, edhe prishen për ato që i din prej natyre, por si shtazët pa mend. Leximi nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 22, vargjet 39 deri në vargun 42, vargu 45 deri në kapitulli 23, vargu 1. Edhe si doli, shkoi siç e kishte zakon në malin e ullinjve, edhe i shkuan pas edhe nxënësit e tij. Edhe si erdhi tek vendi, u tha atyre: Lutuni për të mos hyrë në ngasje. Edhe ai u shkëput nga ata sa një të hedhur guri, edhe si ra në gjunjë lutej duke thënë: O Atë, nëse do ta largosh këtë potir prej meje, largoje. Veç jo dëshira ime, po jotja le të bëhet. Edhe si u ngrit nga lutja, erdhi tek nxënësit e tij e i gjeti duke thjetur nga hidhërimi, e u tha atyre: Pse flini? Ngrihuni e lutuni që të mos hyni në ngasje. Edhe ndërsa ai po fliste, ja turma dhe ai që quaj Juda, një nga të 12-tët, po paraprinte edhe u afrua tek Jesu që ta puthte, sepse këtë shenjë u kishte dhënë atyre: atë që do të puth, ai është. Edhe Jesu i tha: Jud, me puthje e tradhton të birin e njeriut? Edhe ata që ishin rreth tij, kur pan se ç'po bëhej, i thanë: Zot, tu bie me thik? Edhe një nga ata i ra shërbëtorit të kryepriftit dhe i preu veshin e djathtë. Po Jesu ju përgjigj dhe i tha: Lëreni deri këtu. Edhe preku veshin e atij dhe e shëroi. Edhe Jesu u tha kryepriftërinjve e kryerojeve të tempullit e pleqjve që kishin ardhur kundër tij: Si mbi kusar keni dalë me thike me dru? Unë për ditë isha me ju në tempull, edhe nuk shtrit duart mbi mua. Po kjo është ora juaj dhe pushteti i errësirës. Edhe si e kapën, e çuan dhe e futën në shtëpinë e kryepriftit. Edhe Pietri i vinte pas përse largu. Edhe si ndezën ata zjarr në mes të oborrit dhe ndenjën bashk, rinte edhe Pietri në mes të tyre. Edhe një shërbëtore, kur e pa atë duke ndenjur kundrejt dritës e duke vështruar mbi të, tha: Edhe ky ishte bashk me atë. Po ai e mohoi duke thënë: O grua, nuk e njoh. Edhe pas pak e pa atë një tjetër edhe tha: Edhe ti je prej atyre. Po Pietri tha: O njeri, nuk jam. Edhe pas e shkoi rreth një orë, një tjetër ngulmonte duke thënë:
Me të vërtet, edhe ky ishte bashkë me të, sepse është edhe Galileas. Po Pietri tha, o njeri, nuk di ç'thua. Edhe për një herë, ndërsa ai ishte ende duke folur, këndoi gjeli. Edhe Zoti u kthye e vështroi Pietrin, dhe Pietrit i ra ndërmend fjala e Zotit që i pati thënë, se para se të këndoj gjeli, do të më mohosh 3 herë. Edhe Pietri doli jashtë dhe qau hidhur. Edhe ata burra që mbanin një sujin e përqeshnin dhe e rinin, edhe duke i mbuluar kryet i binin faqes dhe e pyesnin duke thënë, profetizo, cili është ai që të ra? Edhe shumë blasfemi të tjera i thonin atij. Edhe si u bë ditë, u mblodh pleqësia e popullit dhe kryepërftërinë të shkruesit, edhe e prun lart në këshillin e tyre duke thënë, nëse jeti Krishti, na thuaj. Edhe ai u tha atyre, nëse ju them juve, nuk do të besoni, edhe nëse ju pyes, nuk do të më përgjigjeni, as nuk do të më lëshoni, që nga tani biri i njeriu do të jetë duke ndenjur nga e djathta e fuqisë së Perëndis. Atëherë të gjithë thanë, ti pra je i biri i Perëndis? Edhe ai u tha atyre, ju po thoni se unë jam. Edhe ata thanë, ç'nevojë kemi më për dëshmi, sepse ne vetë dëgjuam prej gojës së tij. Atëherë gjithë turma e tyre u ngrit dhe e çuan tek Pilati.